dragota Lia është një ndërbanorët mjaft aktiv në shtëpinë Big Brother VIP Albania, madje i shpeshër bisedon për tematika të ndryshme. Jo vetëm kaq, por ai ka thënë se nuk ka as interes tek vajzat e Big Brother, kjo për shkak se ai është në një lidhje jashtë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Krisi ka thënë se është i lidhur që në muajin prill 2022 dhe nuk dëshiron të humbas lidhjen e tij. Nga unë nuk do të humbas lidhje, ka thënë ai, i cili duket mjaft i fokusuar tek Loja. Mirëpo ka qenë duke biseduar me Oltën ku nuk ka kursyer një deklaratë fort. Unë të isha single, besoj do t'i kisha kaluar që të gjitha, ka thënë ai për vajzat brenda shtëpisë.